Në pamundësi për të shprehur ngushëllimet familjes në ditën e homazheve, akademiku nga Kosova Recep Qosje vizitoi familjen e kolosit të letrave shqipe Dritroa Gollit, që u nda nga jeta një muaj më parë. Edhe ne të çmojmë shumë. Faleminderit. Edhe s'më ngjallet të mëkera. Recep Qosja nuk preferoi që në këtë vizitë në Tiranë të ndante opinione për situatën politike në vend, pavarësisht interesimit të medias. Gjithçka në fjalën e tij i ja dedikoi drejtorit për vlerat në letërsi, poetin e qytetarëve, siç ai e quajti, dhe disa gabime që përmendi por që nuk i artikuloi kurrë. Kam vendosur kësaj herë dhe mos të flas për politikën, po të flas për artin dhe për krijuesit. Dritra Gollin kemi arsye ta duam e ta çmuam edhe për një arsye tjetër, njerëzore. Të gjithë njerëzit bëjmë gabime në jetë. Kur bëhemi, si ta them, më të mençur e më kritik ndaj botës në përgjithësi, cili mendon se ishte gabim? Ta përmirësojmë pak jetën e vetë. Dritroj ishte aq burr që qëndron të vertikalisht, sprovon të ta rishkruan të ta zbukuron të jetën e vetë. Akademiku Qosja u prit nga bashkëshortja të ndjerit Sadia Golli, vajza Elona dhe familjarë të tjerë. Zonja Golli e emocionuar tha se takimi me Qosen ishte një ndër amanetet e Dritroa Gollit.